Por një këndvështrim më të gjerë të temës së radhës dhe siç e kemi traditën e kontratës, edhe për një sym më neutral, drejtori editorial i Agon Channel, Alessio Vinci. Mirëseret, Alessio. Në lamë të fise pak më gjatë sot, se kur ulem dy gra për të biseduar, e imaginon vetë. Sarà molto difficile shumë e vështirë të futesh në këtë lloj. Però visto che si è fatto tardi, bisede, po duke qenë se është bërë pak më, dua të vazh futem edhe një herë në temë. Flas italianisht, po italianisht me zonën. Continuo in italiano. Atene po vazhdoj në italisht. C'è un grosso dibattito in questo momento. Ka një debat të madh në këtë moment në Itali, mbi barazinë gjinore ose mbi vendet e rezervuara për gratë në parlament. Doja të dija nëse ju jeni dakord në partitë politike apo edhe në institucionet dhe ministrit, duhet të caktohet një kuotë vendet e rezervuara për gratë në pushtet. Pra, nuk duhet nevojshmërisht të zgjidhen, por është një llogari që gjysma e vendeve i shkon në burrave dhe gjysma grave. Por ama në këtë moment, 30%. Qeveria Renzi ka gjysma e vendeve. Atëherë flasim për efektin. Unë mendoj fort që në kushtet që gruaja është dezavantazhuar në rrugën e saj politike, kam ardhur në mendimin së fundmi që duhet minimalisht kuota. Domethënë, jo, nuk kam qenë në fillim, kam qenë me logjikën që edhe gruaja duhet ndoshta edhe me dy fishin e vështirësive, duhet të tregoj që ja del edhe me dy fishin e vështirësive. Megjithatë, unë nuk arrita kuptoj, por e kuptoj tashmë që nuk ka arsye se pse të presim që ky evolucion të ndodhë ngadal, le ta sjellim evolucionin më shpejt dhe themi minimalisht 30% e kuotave duhet të jenë gra dhe kjo gjë do të ndihmojë absolutisht përfaqësimin e gruas, e cila ju a them me bindje që ka dy fishin e vështirësive të burrit në politikë. Zoti Rama i ka dhënë një shans kësaj gjëje, Alessio. Ma questo ragionamento però Por ky arsye tim, ky arsye tim do shta bi është pak në kundërshtim me atë që tham që pari me meritokracinë, nëse në një vend të caktuar është më i zoti një burr, pse duhet të caktojmë një grua dhe anasjelltës? Perché creare delle quote? Se të krijojmë kuota apo rregulla a priori, duke qenë se ju më përpara po flisni për meritokraci. Për arsye të thjeshtë sepse në qofë se regullat e lojës do të ishin të tila që të siguronin meritokraci në pjesëmarrjen politike, atëherë absolutisht unë s'do të isha për kuotat. Por në qofë se regullat e lojës janë të tila që avantazhojnë në një farë mënyrë apo një tjetër burin, atëherë jemi të detyruar të vendosim një diçka shtes në asistencë dhe në ndim të asaj gjëje që nuk e ke bërë në regullat e lojës. Për mua, do të kishte qënë krejtësisht normale të kisha parë 50% bura dhe 50% gra në politikë, sepse demokracia ka një funksion të madh që është përfaqësimi, të cilin unë personalisht nuk e dua gjithmonë. Unë nuk mendoj që njerëzit dhe drejta për votim dhe votës vlen vota e dikujt e barabartë me gjykimin dhe votën e dikujt tjetër. Dhe përsa kohë që kemi pranuar këtë defekt të përfaqësimit të demokracisë dhe kemi quajtur sistemin më të mundshëm dhe më të mirë, atëherë përfaqësimi i grave duhet të ishte në të njëjtat përmasa në të cilat ajo është në shoqërinë e vet, 50 me 50 normalisht. Por nga ana tjetër, kur rregullat bëhen me paramendimin që gratë nuk janë qenie të cilat dinë bëjnë politika, atëherë duhet që normalisht në një moment caktuar të reagohet dhe themi, vendosim ca rregulla shtesë për të rregulluar minimalisht një lloj defekti që kanë rregullat e lojës në politikë. Senta signora, lei ha detto ju keni thënë që gratë janë të dizavantazhuara të paktën në politikë apo në botën e punës. Po kujtoj të bëj një pyetje personale këtu ndaj jush. Si pas jush, si grua, keni qenë njëherë dizavantazhuar në politikë, dhe nëse mund njëpë një shëmull se si, nëse në njëherë jeni ndjere trastuar, apo që nuk janë njohur meritat, vlerat e juaja. I qofë se me lejoni të bëjdhe një hap tjetër më përpara, ju jeni një grua shumë e bukur, si pas jush, bukuria një grua jeni në politikë ndihmon, apo frenon? Është një arsye më tepër që ajo grua duhet të tregojë akoma më shumë vlera, që përveç se është një grua e bukur, është dhe grua e zonja. Për sa i përket pyetjes së parë, që kishte të bënte me faktin a jam pse si jam ndjerë unë dizavantazhuar. Është shumë e thjeshtë, dashur Alessio, si kujt dhe në çfarë mënyrë do t'i kërkoj unë financim për fushatën time elektorale? Ne mendojmë që fushata elektorale bëhen pa para. Ky është ngënjeshtër e madhe. Fushatat elektorale kërkojnë para, në gjithë botën dhe në Shqipëri. A
A mendoni ju që të bë në Shqipëri ka ardhur momenti në cilin një grua mund të shkojë dhe të drejtohet një grup i biznesi dhe të ketë fare të thjeshtë të thotë un kam nevojë që juve të më financoni sepse duhet besoni tek un. Dhe të filloj fushatën e vetë elektorale duke ndihmuar financiarisht veten dhe fushatën për të bërë e lexueshme nga audienca. Patjetër që një vend patriarkal me këtë zhvillim ekonomiko-social që ka, një grua e ka shumë të pamundur që të shfaqet e vetme përveçse me një burr për të kërkuar financim për një fushatë elektorale. Kjo është një nga gjërat që unë mund t'ju them juve. A ka qenë ky dizavantazhim? Jo, nuk ka qenë ky dizavantazhim, sepse unë nuk kam dalë të bëj fushatë elektorale ende për veten time apo për partinë time, në kuptimin që unë isha violinë e parë, unë isha skalion i parë. Të tjerë e kanë bërë atë dhe unë i kam mbështetur ata. Por Por nuk u bët sepse jeni grua, apo sepse nuk jeni e aft, apo sepse partia juaj nuk ishte e gatshme t'ju njihte një rol të fort në një grua, pse ju nuk u bët violina parë? Sepse ju e dini që procesi i vendosjes njerëzve në listat e kandidimit është një proces i centralizuar, fare thjesht, dhe është një proces i cili nuk shkon me majoritar, shkon me proporcional, dhe ne e dim që po t'jesh në numri 20 në Tiranë, ti e ke të pamundur që të fitosh një vend. Jo, është e qartë, por pozicioni juaj ishte sepse jeni grua, apo sepse vendimi partisë ishte i tillë? Jo, pozicionin tim nuk ishte gjë tjetër përveç se maturiteti në kohë dhe besueshmëria në kohë që ajo duhet të jetë një pozicion fitues. Partia politike, grupimi politik, aq më tepër kur ai është me natyrë konservatore, ka nevojë për një sakrificë për të kuptuar që ti je një antar i devotshëm, ti je një antar që qëndron me të, ndoshta edhe në humbje, qëndron me të dhe atëherë kur ti mendon që duhet të ishe në pozicion tjetër. Çdo grupim kërkon një lloj akti flijimi, një lloj akti sakrifice për të futur tek ai dhe për të qenë një antar i besueshëm i saj. Unë mendoj që kjo ishte një kohë e domosdoshme që kërkohej për të kuptuar që Grida duhet të jetë ose s'duhet të jetë aty. Në la seconda parte della domanda. Dhe pjesa e dytë. A janë dezavantazhuar? Jo, sepse për shkak të pamjes time, jo, sepse unë pikët maksimali kanë fituar nga media, dhe duke qënë se media një nga kriteret avantajuse ka paraqitjen, unë mendoj që kjo më ka dhënë bonus dhe jo çështje me minus. Pra e pranoni që është diçka pozitive kjo, pamja jashtë. Sinceritet, vetëm gratë mund të kjenë në politikë. Patisim, patisim. Nëse dubje. Adesso do të bëni pyetje mua. Jo, është edhe vërtet nuk u bëre pjesë e garës për legjislativin. Tashmë Partia Demokratike përgatitet për një garë të rëndësishme. Grida, do jeni pjesë e garës? Po, unë do vazhdoj të kontriboj për Partinë Demokratike sepse jam par excellence një djathtë. Procesi zgjedhor i Partisë Demokratike është në pamundësi vendimarrje, idet vegjetojnë. Por edhe si Sonil nuk më shqetëson shumë kjo, sepse do ndodh apo s'do ndodh çështja politike. Në ndjesitë mia unë mendoj që do të ndodh. Mbeten gjithmonë ndjesinë këtë moment. Por nga ana tjetër është një lloj sikur ti thoni Friedmanit, Milton Friedman apo ti thoni Hayekut që atë vjen keq që nuk je në partitë e djathta në botë, absolutisht jo. Për të bërë të djathtën ka nevojë për ideologji, për të bërë të djathtën ka nevojë për mendim, për të bërë të djathtën ka nevojë për ide. E djatha nuk bëhet pa ide. Aq më tepër në një vend ku e majta ka lulzuar dhe gjatë dhe shtrembër. Kështu që mua nuk më shqetëson aq sa e shqetëson opinionin publik se në çfarë posti do jetë Grida. Mua më shqetëson që të bëj promotorin e ideve të djatha. Sot, pavarësisht se ka shumë gjëra për të thënë për forcën e Partisë Demokratike, unë ju them me bindje që nevoja për ide të djatha në Shqipëri është shumë herë më e madhe se çka qenë ndonjëherë. Për këtë arsye për mua e djathta në vetvete është e fortë, por sigurisht Partia Demokratike duhet të di, të tregoj që këtë nevojë do të di ta prezantoj në grupin e saj përfaqësues. Ndërkohë, do doja që të më sillnit edhe legjion e cila do të na mundsoj më pas që të vendosim firmën për shkak se koha ka të kaluar çdo limit, unë dua të shtrëngoj pak ritmin e saj. Një pyetje të fundit zonja Duma. Kjo klasë politike ka një përgjegjësi shumë të madhe. Majorancë, opozitë, në pushtet, jo në pushtet, pushtet lokal apo qendror. Në qershor, Shqipëria pret një përgjigje për çështjen e statusit. E para, në perceptimin tuaj si zëvendës ministre e integrimit, sa shanse kemi? Dhe e dyta, çfarë rol do luaj opozita? Unë shpresoj që të kemi shanse, dua shumë që të kemi shanse, nuk mendoj që kemi shumë shanse. Dhe arsyeja pse nuk kemi shumë shanse është se
dy fjalët kyçe të Brukselit nuk janë kuptuar mirë dhe nuk unë nuk i dëgjoj të thohen vazhdueshëm. Që janë qëndrueshmëri, dhe reforma strukturore apo standard. Derisa këto nuk janë në fjalorin e kësaj politike, unë dyshoj fort që çdo gjë tjetër që ndodh në planin teknik do vlej për të marrë statusin. Shikoni, qëndrueshmëria sigurohet kur ambienti politik tregon që është i gjithë i bashk dhe konstruktiv. Nuk ka bërë punë për të mos u lavdruar qeverisja e djathtë, por fakti që opozita nuk merrte pjesë konstruktivisht në reformat e atëhershme, e bëri Brukselin të ishte skeptik që këto reforma do të ishin qëndrueshme. Çështja është që ne duhet tregojmë që frymën e kemi të qëndrueshme për çështjet bazike dhe për prioritetet e mëdha. Në qoftë se ne nuk tregojmë dhe jemi gjithmonë në logjikën që a do kaloj ky ligj, pavarësisht se është prioritet për vendin, por ama mënyra se si do të vendoset apo mënyra se si do të shpaloset, ai do të bëjë që të ketë konflikt midis palëve politike, qëndrueshmëria, parashikueshmëria për Brukselin është më e rëndësishme se sa një reformë në arsim apo një reformë shëndetësi. Ajo që është rëndësishme për Brukselin është që çdo tull është vendosur qartë, bukur, pastër në vendin e vet dhe nuk ka për të lëvizur më. Dhe kjo tull është bashkëpunimi politik. Sot nuk ka bashkëpunim politik dhe nuk ka respektim të ligjit që do të kishte qenë një remedio për kundrejt bashkëpunimit politik pozitiv-opozitiv. Mirë, paragjykim në nisje. Nuk është paragjykim në nisje, Sonil, sepse unë jam dëshpëruar shumë dhe jam zgjënjur shumë kur kam thënë ne absolutisht do ta kishim marrë statusin këtë herë. Këtë njëjtën gjë kam thënë edhe tjetër dhe kam kuptuar një gjë. Që? Të dhëna teknike tregonin që ne statusin duhet ta merrnim. Tregonin të tillë përballë vendeve të rajonit, po ta krahasonim Shqipëria duhet ta merrte statusin. Ishin dhënat politike ato që kanë po penguar historikisht dhe në mënyrë qëndrueshme absolutisht marrjen e statusit kandidat. Qoftë se këtë klasa politike nuk e kupton, do të thotë që s'do ta kuptoj, jo se nuk duket. A lëshë një koment fundit? Secondo lei, sipas jush, l'accesso all'Unione Europea, në Bashkimin Evropian, statusi i vendit kandidat për Shqipërinë në 10 vitet e ardhshme. Un aspetto positivo, nel senso një aspekt pozitiv, sot Shqipëria është një vend shumë tërheqës për investitorët e huaj, krahu i lirë i punës, taksimi i lehtëdijshëm ndaj vendeve limitrofe. Sipas jush, fakti që Shqipëria mund nga qershori dhe në vitet e ardhshme të hyjë në Bashkimin Evropian, a nuk bën që kjo situatë të ndryshojë në përkeqësim për Shqipërinë? Domethënë që të respektosh rregullat bëhet vendi dhe më pak i arritshëm nga pikpamja territoriale. Unë mendoj që ne duhet të shfrytëzojmë çdo gjë që duhet të shfrytëzojmë brenda 10 viteve për të shfrytëzuar ato që do të thuhet përfitimet ekonomike para aderimit, pa diskutim. A kemi përfituar nga përfitimet ekonomike para aderimit? Në një farë mase po, por ka pasur vend për përfituar akoma më shumë ekonomikisht. Nga ana tjetër, ju siguroj që në qoftë se vëmë në balans disa investimet huaja dhe të ardhurat për frym e 10, 15, 20, 30% shqiptarve dhe standardet e jetës nga ana tjetër, unë mendoj që klasa politike, në qoftë se është vizionare, duhet të zgjedhë standardet e jetës. Ato janë njësoj si rregullat e lojës, një motor shumë përshpejtues. Po, mund të ketë dhimbje në momentin e parë, por megjithatë unë sot nuk mendoj që fasonët, që janë një nga aspektet që ne diskutojmë që në ekonominë shqiptare është i rëndësishëm, që në fund fare nuk është gjë tjetër përveç se eksportimi fuqisë punëtore jashtë dhe me një kosto dhe më të ulët sikur punëtori shqiptar të punonte në Gjermani apo në Itali dhe do paguaj dhe më shumë, fasonët përfaqësojnë investimet e vërteta. Unë mendoj që Shqipëria në kapacitetet e veta burimore kërkon akoma shumë herë më tepër rregulla loje të tregut, të cilat i sigurojnë standardet e Bashkimit Evropian, sesa kërkon shtimin e 3-4 investitorëve, të cilët në qoftë se nga ana tjetër lexojnë që ky vend nuk është në BE, unë dyshoj shumë që janë po aq të atraktuar nga taksat e ulta. Se një gjë është taksat e ulta, por një gjë tjetër është sa të sigurta janë rregullat e lojës në një vend, i cili në momentin që merr statusin e vendit kandidat apo antarësimin, ai biznesmeni e di qartë me çfarë do përballet. I qartë janë lësion. Sot garancie që dovrebbero esistere. Garancie që duhet të ekzistojnë edhe jashtë komunitetit evropian. Siguria për investimin, për të drejtën janë gjëra që duhet të ekzistojnë edhe jashtë komunitetit evropian. Por do ta mbyll këtë nga pikpamja ekonomike duke thënë që nuk mund të prodhoj një vend, një qeverisje me kulturë menaxheriale, administrative, ta tillë që ne kërkojmë eficiencë nga tregu sot, duke pasur një histori 50 vjeçare, 60 vjeçare të administrimit të ekonomisë në mënyrë të centralizuar dhe planifikuar në atë formë. Pra kërkohet një kulturë menaxheriale që kjo qeverisje të siguroj ato rregulla loje.
Pra në shkimi europian është një garanci Aleshë për një vënd. Absolutisht po. Kjo, këto janë ide të Grida Dumës. Nuk marë për si për asë të ndështes, asë të kundështon. Grida, me Aleshë Vinçin, drejtorin editorial të Agon Channel, Grida Dumën, politikanën e quajtëm për momentin. Mund të jetë edhe një filozofe së djathtës se të mbetet e tjilë. Mendimtare se filozofe është smerë shumë. Sjellim Semir Shatkun, noterin i cili ka hartuar kontratën në bazë të deklaratave të forta të Grida Dumës, e cila ndoshta herën e ardhshme kur të vim të bëjmë verifikimin e premtimeve të saj mund të ketë dhe oficin që i mungon tani, dhe unë lexoj. Neni par, premtimi, angazhojmë që deri ditën e fundit time në politik do të punoj për përhapjen e ideve liberale në zhvillimin e vendit. Dhe në dy premtimi dy angazhojmë të një model faktik i thënjes të vërtetave si detyrë themelore një intelektuali. Në një tre, angazhimi publik, angazhojmë që do të jetë modeli që do të motivojë do të mbështesë të tjerë individ me vlera, duke u zotuar ta bëj këtë dhe kur vlerat apo mendimet e tyre më sfidojnë vetë mua. Flasim vetëm, sigurisht po. Mirëqenien e një katër angazhojmë të kontribuojmë në zhvillimin e politikës, jo si partizanizëm, por si politik zhvillimi, ku mirëqenia e shqiptarëve është politika e parë. Dhe në një pesë, meritokracia në politikë angazhohem se do të përcjell në politikë modelin e politikës si profesionit kualifikuarve duke kontribuar fort në largimin e politikës nga krimi dhe të paftit. Firmos, zonja Grida Dumë. Është ky momenti firmës, të cilën e vë dhe notarin Semir Shatku, së bashku me Vulën. Grida Duma sot sa po firmosi premtimet e saj, naturisht bëhet fjalë për një model i cili kërkon të sfidoj kanone të drejtanishme të gjithë pranuara të politikës shqiptare. Meqense jeni një hyrje e re në politik, ju uroj rrugë të mbar. Dhe meqense jemi tek rruga, këtë gjë do duhet t'ja them. Keni preferuar mos qëndroni mes rrugës, e dini shumë mirë që trafiku nga dy anët do t'ju bën të copë. Edhe pse pozicionohemi dhe keni mendimin tuaj, është një vlerë e shtuar. Ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Alesio? Do kemi rast të verifikojmë në Grida Dumën, ditën që do të ketë edhe pushte. Ne verifikamo të janë drafinë në Amerika për kollare. Ndërsa ne, javën e ardhshme, me një tjetër kontrat, me një tjetër premtim, andosht të verifikim. Gjithë një, Nagon Channel. Rishiemi të mërkurën. Gratë, Alex. Ndërsa.